Situata e zjarreve në vend duket se është problematike në qarkun e Kukësit, konkretisht në majën e Runës. 30 forcat armatosura janë në teren për të neutralizuar flakët, ndërsa prefekti i qarkut thot se janë në alarm për shkak se mund të aktivizohet një vatër e re që mund të visi përhapje zgjeruar nga puka, ndërsa dëmet janë të konsiderueshme. Aktualisht sot janë 3 vatra të përqendruara zjarri, të vëna nën kontrol dhe në monitorim të plot që ato të mos reaktivizohen në lakun e Thidhe, në lakun e Pyllit dhe në majën e Zezë. Aktualisht flitet dhe është në vërtetim dhe monitorim vazhdueshëm që mund vi një vatë zjarri nga sfriqja e Pukës në drejtim të fshatit Çam. Ka pasur dëmë të mëdha, por akoma nuk janë për lëgëritur. Në disa zona në Fusharës, Shkodër, Lezh dhe Vlorë, vatrat e zjarit janë nën kontrol. Edhe qarku i Dibrës ka disa vatra aktive, ku zjarri është përhapur i favorizuar nga erërat gjatë natës, por pa paraqitur rrezik shmëri.